Edhe qështu më. Pa u falë, pa u morë në kjo dy. Unë ka të me burrë, hajde. Unë ka të me burrë, unë ka të me. A t'i tham dy fjalë. Se dy fjalë po t'i tham pa u morë në kjo. Hajde do fjalë, dojnë më na i thonë çta burrë. Se çka po thom. Populli shqiptar, lumi ai lumi, se e ka mendimin e paqë. Se nuk ka njeri në botë që len, rritet, plaket, pa bo naj gabim. S'ka. Kërkun s'ka. Po? Mirë, po, kjo, e juja, më të kallzu një herë një mas pari, si shqiptarë të vërtetë. Dashtun për gjakin tonë, pa dallim shka jeni nërmjet veti. Je të kallzu njerën si edhe në pas gabu, do m'ja falë. Po, edhe, ani t'i falë vines, rënosh, pa ta hatri burra bon të në senet. Edhe ti, qaj si e ban që to, o ma burrë se na. Ah, bravo. Qështu o? Me thonë, kë, kë të ma folë. Edhe e pranoj gabimi se kur boni për po të me prej. Ja, këtu, këtu s'pajtojmë. Pse? A ja, ja, unë e kam atë, unë e kam atë kanunin tem, ligjin tem e kam unë. Ky na nderoi ne tonëve. Ky na ka respektu, na ka nderu, a, ky gabim s'ka. Ky o të bo faljen, se nuk o, qysh hem të bo faljen, hem ka gabim, ja. E që shkojnë ato procedurat sonte, hajde t'i bojnë atë që shkojnë Që që shkojnë, hajde. Unë po të kallzoj që shkojnë tu, se ky ka vytë me ardhë me dikon që ka ardhë në ena, me një njeri, tjetër kush. Po ka ardhë me fitimi, po shkoj me prej E po, i vonë po tham që shkoj, se kur ta paraqitish këtu, me ditë si që ata njerëz, i pas kanë ditë renën, pas kanë ditë rregullat, pas kanë ditë qysh ndeshen, pas kanë ditë ato shka bëhet, edhe ai vetë i dyti, ky, ky të thonë, o burrë, mos më ço, ky pak du të me bo lesje në fillim, a je tu kuptu, po, se s'do marrëz bëhet qështu. Po, këta janë marrë vesh me ra në plak, po, edhe kjo, kjo procedura më hershme andalë, këta janë marrë vesh me ra në plak, na jem pleq edhe E ke pru vendimin që i mund rreshtën me veti. Na dojmë tash para, jo dy, para ne tonëve po. në shenjë të respektit të festës së madhe të Kurban Bajramit, që është festë e sakrificës, e flijimit, festë e bashkimit të unitetit, edhe Maklauti për hir të Zotit e për hir të kombit, don m'u bashku me, me Sadri Ymerin sonte, edhe na ka nderu, edhe ka dëshmu se në këtë tubim ka qenë edhe një kurban që e simbolizon sakrificën, unitetin, bashkimin dhe ne e falenderojmë për gatishmërinë, për burrninë, për nderin që ka gjetë kohë sonte, edhe me na gëzu neve edhe u publikun se sot po e shtrin dorën e pajtimit bashkë me, me Sadri Ymerin edhe misionet tona ta kenë mesazhin se ne duhet të pajtohemi, ne duhet të ulemi si në sofrën e përbashkët. Kjo sofrë ka simbolikën e bashkimit të unitetit të afrimit, edhe na nderova edhe këtë sofrë, edhe këtë këtë muhabet, edhe këtë muhabet, të rrinë qofshin në respekt. Rroshin burra si jo. Ne ftojmë Faleminderit. pa hup kohë që ti më çu me zgat dorën e Ja, unë kisha pas një propozim pas Amar. Hajde. Haxhi Ramoni thash mos pe dënon ai sa këto para se. O, më dënu. Ja ka zano me dënu. O, o, më ka mund atë orë më dënu, a? Jo, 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 ka dalë ky e ka qit vetë kajtën. Unë as që ky, as që ky, as unë, as që ky nuk e marrë me interes. Jo, i shumë. Ne e marrë me bo mirë. Ho, ti, ti, ti e ke krye punën tënde se tu ke ke pru kurbanin, ke kërku edhe falje, ke fajtor edhe s'ke fajtor. Ju dy sot s'kem problem për asnjërin e për tjetrin, kem një lavdi për njërin dhe për tjetrin, si burra cilët e keni kalua një të pa marrëveshje, e cila nuk o konë bash pa marrëveshje, tash po thom seriozisht, se shumë kush ka kujtua që jeni bash kallëm ju atë atë ditë, Qysh bes po të vjen more, bre, s'ke ka orë për atë. Edhe kjo, edhe kjo, Po më edhe kjo, edhe ku ti kjo, kish po- bles, po- mos i mos i nënçmon këta. Nuk guxon ti mi Edhe, prek ato. Mulla Xhevat, po çoje ti mi jo marrë Ja, para, ej, kisha pas edhe një propozim. Edhe Lola se unë e kam si shok, thash mos pe dënon Lola në sa. Lol. Çka më dal për ato me motor? Unë me dënu. Ta të bile me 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 na litër ula me Ja, ja, kë s'ka vend Na motor bile më fort. Për kundrazi. Jore Sadri. Kurbani më na nderoj. Ti do faje ke bon. Vëllai ju ka korruptu. Vëllai ja vëlla është puna që ky e mbuloj. Krejt atë keqe që e keni pasë. Me një kurban, Me një kurban që e pruni se ma mollë sakrifica. Vallo e kam një qoran pa e afru, mos më shteri se vallo e dalja vdi. Shkoni merr qoranin, po nuk zë ven mu ti. Nuk zë ven se një vi bohët atë, jo dy vija. Po kom pa ule unë po. Vallo e kom. Po në ndërnis, në bukë turin nuk e pres në besë, në kana. I këmë me hungër me pi, ashtë mirë i vesh, i që jesë në plesh këtë punë, këtë dhënë. Edhe që erë hesapi sot. A, a pengon Haxhi Ramonin edhe Hoxhën, se po dojnë më na, më na pajtu burra, po pajtohemi a ju? Jo tash po s'ka, pajtohemi. apo pajtohemi. Ja, po dishim blesë, Ajo hinë so. Hajde frajku. Quri. Çu burr. Jo, Se jo, duhet po ka mu çu. Njani, njani, jo, jo, kapi Po dorën shka kanë bo dorën. festat në Po bashkë. lazëm në tonë Po. mu çu. Rrnoshin plesht, Pra, në rrnoshin. Unë po ju tham kështu. Del disa nena. Dorën e djathtë, hajde ta një një tjetër, hajde mu pajtu, po në halal i një. Halal të kohë, burr. Faleminderit për matar, do të vite. Po faleminderit burr për matar. Po ku me çaj çaj Mirë, jo, nuk e mirë, prunë. Haxhi Raman. Oj. Apo mund më çu? Po. Unë ime. Hajde faleminderit shumë baca Mark. Ja, me të mirë, e me njerëz. Faleminderit shumë, faleminderit. Edhe qyre, me sontën, ju kurfar Haxhi Raman, po do më na pajtua? Kur s'keni me pas në mirë, po keni më konë edhe ma dashtën se jeni konë përpara. Vallai kam jam majt fjalën. Herë në A po pajtohesh çto sa ura? Dorën, për hajr u kjoftë. 100 vjetë në nofshi fjalë të tjera mos i pani, mos e vjedhni njëri tjetrin, mos e rrejni njëri tjetrin, mos e rrejni njëri tjetrin, ta e çfarë më dorë se e Hajde për ajku, e ke hinë mes burra mo. E ke lyp. Edhe një litër ule ma vjetë ishte. Shërë dhe, a përshë. Edhe, edhe 5 litra benzin. Hajde. E, o fitim, mu në bre qatë kenë, gjalla hilja, shka ke. Të më fali se se. O, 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 fitim Berisha. E kom thyrë se të ka hajde. Vita komo. Epi, epi. Hajde, shko, po, shko, shko, shko. Hajde, hajde për ajku. Na nerut, bo. Jo, vallah. Faleminderit, faleminderit. Po, nera e rritë. Si dy barë. Po, bre. Që sofra, jo nuk ka mushnje. Po e di shumë që Sadria se në... Po, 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 me shtu ke le vallo. Po, bro. Po, vallo, e do të trokit e se e pronë vallo. Haj, shpejt u poq. Mirë se keni orë. E faleminderit. Po, Bajram, me u vllazni. Po, hoj gjithë. Një falënderim special. Për haj. Kështu ktheje. Kështu ktheje, po, qashtu. Po. Që? Që të dhe një që atë? E, ti bjo, bre, ti bjo, tjetër në tavolinë që aty ata tjerë të tullën të të Gjeni ato që aty e bën edhe që ka lidhje? Vallai, mu më ngu që to tjetër se bje hiq. Ja, ja, që të që të shtonë të duket, tani, ani. Po, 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 që të fitim, kam qef, jo me honë. Nera të rritë, fitim. Që se po, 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 mirë. Hajde, ma thotë, që të të besë, tash të pajtu. Hajde. Faleminderit. Që që to më thotë, ullët nga të besë, du me bo një falenderim të veçantë të kamera. Ja, bu. Një falenderim të veçantë, dhe ishta me ja bo. Po. A më lejoni t'ja bëj restoran Bojonës për një përgatitje të jashtëzakonshme që gjendet në Gjilan. Kush doni për Bajram, kokin gjatë, mirë, do më thonë qështu kur bona, mundi me shku me porosit atje, faleminderit shumë, do atë të e mollë, kësha po qef se, në të veçantë. Edhe mobileria e Lioda që ne ka rregull.